Përshëndetje shikuesër të Shoqirokastrës, do të jemi bashkë. Ditar informativ lajme shkruan ndër të tjera do ju ftoja të ndiqnit. Ka nisur në Gjirokastër shpërndarja e bonusit prej 5.000 lekësh për pensionistët e akorduar nga qeveria shqiptare. Këtë bonus në qarkun e Gjirokastrës e përfitojnë rreth 26.890 persona. Bonusi i riedzimit ka tërhequr edhe më shumë interesin e qytetarve këtë vit. Nga 173 aplikime në rang vendit 41 përkasin qarku të Gjirokastrës. Gjirokastra është një ndër destinacione turistike më të kërkuara të Shqipërisë në çdo stin të vitit. Promovimi i agjencive kombëtare dhe ndërkombëtare që po i bëhet këtij qyteti, po rrit edhe angazhimin e strukturave vendore për realizimin e hartave dhe shtigjeve të reja turistike. Politikat sociale mbi punësimin me anë të kurseve profesionale duket se kanë gjetur zbatim në përmet, ku shumë të rinj janë bërë pjesë e formimit të kurseve profesionale. Interes më të lartë sipas përfaqësuesve të zyrës së punës ka patur programi i kodimit. Për këto dhe të tjera, juftoj të ndiqni në minuat në vim, do t'i shohim tashmë më gjërësisht. Ka nisur edhe në Gjirokastër shpërndarja e bonusit prej 5.000 lekësh për pensionistët e akorduar nga qeveria shqiptare. Këtë bonus në rang qarku e përfitojnë 26.890 persona. Ndërkohë që edhe pse një ndikmese vogël financiare, pensionistët e kanë cilësuar si një plus për shpenzimet e tyre. Ka nisur prej 2 ditësh në të gjithë vendin shpërndarja e bonusit prej 5.000 lekësh për pensionistat. Ata kanë zituar që në ditën e parë për të marrë bonusin pranë zyrave të postës shqiptare në qytetin e Gjirokastrës. Që në orët e para të ditës u janë drejtuar këtyre zyrave dhe shprehen se ky shpërblim ishte i nevojshëm dhe ndihen të kënaqur. Do na ndihmoj siç ka ardhur koha tani se që janë ngritur tëra çmimet, çdo bëjmë ne me ai, po të paktën na hiqja i themi ne është e mirë birçë. Keni më shpërblimin? Po po, kemë. Po po, e morëm. Si faleminderit aq na hiq mirë. Ai, çto ndihmoj, çfarë do ndihmoj? Çfarë do ndihmoj? Hajde, aq kishin aq nadar. Faleminderit aq. Po e morë një 50 që i faleminderit qeverisë për ne në shumë. E janë... E kënaqur? Shumë e kënaqur. Mina duke, po tani të kënaqur, mos kënaqur, nduke së nduke që s'ta këzaj pune. A ju ndihmon sa do pak? E, në ndihmon pak. Akoma nuk e kemi marë. Si ju duke, që është problem? Të rrisi pensionet. Dhe ata që kanë 400.000 edhe 500.000 pension, atyre mos ju api atë përqindjen. Ti japi këture pensionet të vugla, ti bëjt dhe të pak në bitë dikin mingë dhe këta. Jeni jo. Si ju duka si shpërblim nga anë e qeverisë? Shumë mirë. Jeni e kënaqur? E kënaqur, ja. Nga ky bonus që qeveria shqiptare ka vendosur t'ju japi pensionistëve, do të përfitojnë të gjithë kategoritë e pensioneve dhe bëhet fjalë për rreth 26.890 qytetar në qarkun e Gjirokastrës. Bonusi i riedzimit këto vit ka tërhequr edhe më shumë interesin e qytetarve. Nga 173 aplikime në rang vendit 41 përkasin qarku të Gjirokastrës. Këtë vit, buxheti për bonusin e riedzimit është 50% më i madh se një vit më parë. Për mbrëmbajtje dhe konservim, mbështetja do të jetë deri në 1 milion lek, ndërsa për restaurim dhe riedzim deri në 6 milion lek. Bonusi riedzimit ka hyrë tashmë në fazën e dytë përsa i përket vlerësimit të aplikantëve që janë bërë pjesë e tij. Kreu i drejtoris rajonale të trashëgimisë kulturore, Ardis Duka, gjatë prononcimit të dhënë për mikrofonin e RTS Gjirokastra, është shpreu se deri tani janë realizuar 41 aplikime, duke qenë qarku me numrin më të lartë të tyre në nivel vendi. Duka ndërkaq ka shtuar gjatë fjalës së tij se është rritur ndjeshëm interesi nga ana e qytetarëve për t'i kthyer banesat monument kulture në shërbim të turizmit. Dhe këto subvencione të caktuara nga Ministria e Kulturës krijojnë lehtësi të mëdha në favor të komunitetit. Bonusi i riedzimit, siç janë në DNI, është një projekt i qeverisë shqiptare, Ministrisë së Kulturës për subvencionimin e një pjesë të investimit për restaurimin e objekteve karakteristike në zonat historike dhe objekte të cilat janë monument kulturore. Aktualisht ka përfunduar faza e parë e aplikimeve, e cila u mbyll në datën 31 mars. Edhe po vazhdon faza e dytë me vlerësimin e të gjithë aplikantëve për të përfituar nga bonusi. Konkretisht, Instituti i Monumenteve të Kulturës po kalon të gjitha projektet dhe është duke kaluar më vonë me fazën e vlerësimit dhe shpalljen e fituesve. Si që ve e thatë, në qarkun e Gjirokastrës janë 21 aplikime për restaurim, po dhe për rietëzim.
statistikat janë të mira, aktualisht presim fazat e tjera të projekteve. Drejtoria rajonale të shikimit të kulturës Gjiro Kastër ka dhënë të gjithë suportin e nevojshëm për aplikantët për të përfituar sa më shumë nga ky bonus. Komisioni në Ministrinë e Kulturës është duke vlerësuar të gjitha aplikimet dhe do të shpalli fitusit varësit dhe të sistemit të pikëzimit dhe të rëndësisë të objekteve. Flasim për turizëm, ku Gjiro Kastra është një ndër destinacione turistike më të kërkuara të Shqipërisë në çdo stin të vitit. Promovimi i agjensive turistike kombëtare dhe ndërkombëtare që po i bëhet këtij qyteti, po rrit edhe angazhimin e strukturave vendore për realizimin e hartave dhe shtigjeve të reja turistike. Ditët e para të prillit e gjejnë pazarin karakteristik të Gjiro Kastrës të mbushur me turistë. Vizitorët shprehen të mahnitur nga bukuritë e ralla të këtij qyteti, madje dëshira tyre arrin deri aty sa të mendojnë që në të ardhmen të kenë një shtëpi. Gjiro Kastra, mua personalisht ka në një shije shumë të mirë. Do ishte bukur që të kisha një shtëpi këtu për pushime, pse jo, është shumë e qetë, është vend për chill, për të qetësuar domethënë. Çfarë të pëlqen më tepër? Se di, është kjo vibe ose kjo ndjesia që t'jep si vend i vjetër, si qytet që ka rezistuar historisë, që ka ruajtur identitetin e vet. Oh, it's lovely. Është një vend i magjishëm. Mund të shikoni arkitekturën, mund të shikoni se si shtrihen malet. Sot është edhe një ditë kaq e bukur, kështu që për mua është një emocion i veçantë. Sot është dita ime e dytë, dje ka qenë dita ime e parë. Kam ardhur disi vonë, kështu që nuk jam mundur të shikoj shumë gjëra. Sot kam vizituar Kalan, kam vizituar Viewpointin, kam parë disa shtëpi karakteristike dhe dua që të arri sot që të shikoj dhe urën e Ali Pashajt. Si fillim të gjitha memorjet që Gjiro Kastra më ka lënë, e dyta është ushqimi mrekullueshëm, edhe gjithashtu ka marrë disa gjëra të vogla, suvenire, që gjithmonë Gjiro Kastrën do ma kujtojnë, edhe ka qenë, do t'i them të gjithve, se sa bukur kam kaluar këtu, dhe t'i ftoj të gjithë që da vizitojnë Gjiro Kastrën. My family and friends, Guida turistike luaj një rol të rëndësishëm për tërheqjen e vizitorve. Kontakti i parë është zyra informacionit, e cila ofron informacione me anë të hartave, broshurave, duke treguar edhe itinerare që mund të vizitojnë monumentet apo objektet e ndryshme, na bëri të ditur Ciceronia Vikena Naka. Një nga elementet kryesor që luaj një rol të rëndësishëm në turizmin, janë gjithashtu guida turistike. Qoftë për orientimin ose qoftë edhe për informacionin që ju bëhet turistit dhe prezantimi i qytetit. Kontakti i parë që turisti has është zyra informacionit që merr informacionin, merr hartat edhe gjithashtu një itinerar të shkurtër çfarë mund të shikojnë këtu në Gjiro Kastër. Gjithashtu dhe informacioni që i japin ciceronët të bërë për muzeet të Gjiro Kastrës, qoftë muzeu i armëve, qoftë muzeu i Katares, qoftë dhe muzeu etnografik, gjithashtu dhe tuneli luftës së ftohtë. Bën një pjesë të rëndësishme në turizmin. Në Fres Palosje, vetëm ajo që mund të gjejnë janë thjesht atrakcionet që do vizitojnë dhe më pas informacionin ata e gjejnë brenda atrakcionit përkatës që ata dëshirojnë të vizitojnë. Një turist mund ta vizitojë Gjiro Kastrën brenda një dite? Jo, nuk është mjaftueshëm për të vizituar Gjiro Kastrën dhe për të parë gjithë atrakcionet qoftë kulturore, etnografike, brenda një dite. Duhet të kaloj më shumë ditë në Gjiro Kastër. Gjiro Kastra është një destinacion turistik që çdo kush duhet ta vizitojë, pasi ky vend ka shumë për të treguar, qoftë nga ana historike, e kulturës apo dhe e traditës, e të tjerë. Gjiro Kastra, falë arkitekturës tradicionale që mbartë, është kthyer në fokusin e arkitektëve të rinj. Në nacistimin e drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore dhe bashkisë Gjiro Kastër ka nisur puna për rilevimin arkitektonik të objekteve, fasadave nga jashtë e të tjerë. Gjiro Kastra, falë arkitekturës tradicionale që mbartë, është kthyer tashmë në fokusin e arkitektëve të rinj. Prej disa ditësh kampi i rivelim restaurimit në asistimin e drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore dhe bashkisë Gjiro Kastër ka nisur punimet në rilevimin arkitektonik të objekteve, fasadat nga jashtë dhe nxjerrja e planimetrive. Proceset e kryera përfshin fotogrametri, matje me instrumenta, digitalizim dhe verifikime në skedat teknike. Birëndësin e këtyre projekteve si dhe bashkëpunimit me instancat vendore është prononcuar pedagogu i arkitekturës, inxhinieri Nikola Vesho.
Projekti është faza e parë e projektit, bëhet fjalë për rilevimet arkitektonike, nxjerrjet e planimetrive, prerje fasadave të objekteve dhe digitalizimin e materialit, pra hedhjen AutoCAD. Kjo që studentët janë vitit dytë, e kanë për herë të parë që bëjnë matjen teren. Është një grup i mirë studentësh, është ndarë në disa, po themi, pjesë, sepse është një klasë e madhe. Dhe aktualisht jemi duke rilevuar 5 objekte, 5 banesa. Monument kulture kategoria parë dhe e dytë. Gjirokastra ka, domethënë, hyn tek pasuria kombëtare, ka monumente pa fund të trashëgimisë, por ka edhe mjaft monumente që po humbin dita ditës. Pra janë duke u shembur në shembje lokale të pjesshme, të plota. Dhe ky projekt ndikon që të ruajmë projektet, dhe nëse ne do duam të i ringrejmë, të i rindërtojmë apo të i studiojmë, do kemi materiale digitale. Çfarë impakt do sjellin për Gjirokastrën? Patjetër që jep një impakt, sepse merr pjesë në ruajtjen e trashëgimisë, në ruajtjen e arkitekturës dhe evidentimin e vlerave që kanë objektet. Gjithsesi ky problem po themi i shtrihet sepse në Shqipëri mungojnë dhe ekspertët e fushës dhe këta student le të themi marrin një lloj eksperiencë dhe frymëzimi për të vazhduar në këtë fushë. Një prej studenteve praktikante, Grejsa Gjuzi, është prehur se është eksperienca e parë kjo punë përgatitore në teren, duke vlerësuar ndërkaq traditën arkitekturore që mbart qyteti Gurt. Për neve si student të vitit të dytë arkitekturës, është një eksperiencë për herë të parë që neve na ndihmon edhe të avancojmë me punën e tyre tonë si arkitektë ardhshëm. Sigurisht që është një eksperiencë që na ndihmon edhe për lëndët në vazhdim që do kemi për vitet e tjera, sepse edhe në vit të katërt me profesor Nikollën do kemi dhe restaurim dhe kjo është si fazë e parë që na ndihmon që të progresojmë në vitet në vazhdim. Gjirokastra është një monument kulturë që i ka mbetur të gjithë Shqipërisë vendit tonë. Dhe sigurisht që duke qenë i tillë duhet të ruajtur dhe duhet të punuar që të mbahet i tillë. Sigurisht që ka banesa që janë ruajtur dhe janë në gjendje shumë të mirë, por janë dhe banesa të cilat janë duke në urrënuar dhe sigurisht që neve duhet japim ndihmën tonë për të mbajtur këto banesa në gjendje të banueshme apo që të rrinë në këmbë si në gjuhë popullore. Ndrojmë temën e informacioneve tona. Politikat sociale mbi punësimin me anë të kurseve profesionale duket se kanë gjetur zbatim në përmet ku shumë të rinj janë bërë pjesë e kurseve të formimit profesional. Interes më të lartë, si pas përfaqësuesve të zyrës së punës në këtë qytet, ka patur programi i kodimit i cili po mbështet grup moshën 16 deri në 35 vjeç në programet e formimit të IT-s. Kurset profesionale të parukerisë, guzhinës, mekanik kanë qenë më të frekuentuara gjatë këtyre muajve në qytetin e Përmetit, ndërsa ende janë mjaft të kërkuara edhe në vazhdim. Kjo është bërë ditur nga specialistja e zyrës së punës në këtë qytet, Angela Thanasica, sipas të cilës një risi e re është edhe kursi i programit të kodimit. Për të gjithë të rinjt nga mosha 16 vjeç e lartë që janë të punësuar dhe janë të interesuar për të ndjekur këtë kurs, ju rimbursohet 50% nga qendra e formimit profesional, kurse në rastet që janë të pa punë, rimbursimi kryhet 100%. Kemi shumë punëkërkues të pa punë të cilët janë të interesuar për kurset e formimit profesional. Në përmet, aktualisht janë të hapura kurset e formimit për parukeri, guzhin dhe mekanik, ku janë duke ndjekur aktualisht kursin 32 persona. Një program i ri, i cili është duke u lobuar fort në zyrën e punës, është programi i kodimit për të gjithë të rinj të cilët janë të interesuar, kur ne i bëjmë thirrje që çdo person ose çdo i ri i papunë nga mosha 16 vjeç, që është interesuar të vijë të regjistrohet në programet e kodimit nëpërmjet e-Albanias, ku ne mund të rimbursojmë shumë më 50% nëse ai është punëkërkues thjesht punëkërkues, pra është i punësuar dhe është i regjistruar te zyra e punës, ose në rast se është punëkërkues i papunë, i rimbursojmë shumë 100% të kushtit të programit të kodimit. Bizneset të cilët janë edhe bashkëpunëtorët më të ngushtë të qendrës së formimit profesional gjatë gjithë kohës janë të interesuar për të punësuar kursant të cilët përfundojnë profile të ndryshme dhe shpeshherë ata i evidentojnë personat që duan të punësojnë në kohën e kryerjes së kursit. Dhe në fund flasim për shëndetësi ku luhatja e temperaturave po rrit rastet e virozave stinore në qytetin e Këlqyrës. Çdo ditë pranë qendrës shëndetësore të këtij qyteti paraqiten për të marrë ndihmë mjekësore me dhjetra e qytetarë të grup moshave të ndryshme.
Gjatë kësaj periude në qendrën shëndetësore të Kulturës ka patur një shtim të rasteve të personave që vuajnë nga alergjitë dhe virozat stinore. Këtë e bën me dije mjekja Entela Ibrahimi e cila thotë se disa prej rasteve kanë qënë më të agravuara dhe i kanë drejtuar për trajtim të specializuar pranë spitalit të Gjirokastrës, dërsa apelon që prindrit të kenë më tepër kujdes dhe të shmangin grupimet për të parandaluar marrjen e virozave. Ajo ju bën thirrje pacientëve që të mos ngatrojnë alergjitë me virozat dhe neglizhojnë, duke mos ju drejtuar qendrave shëndetësore apo spitalore në kohë. Moshat e reja janë më të prekura, por nuk përjashtohen edhe personat e moshës 50-60. Ky muaj, sidomos fillimi i muajit mars dhe prilli janë të njohura si muaj që shtohen rastet e riniteve alergjike dhe të alergjive stinore. Dhe ne i rekomandojmë, kemi pasur raste normalisht pranë qendrës tonë shëndetësore, të cilat janë trajtuar ambulatorisht dhe ka pasur disa raste që janë më të agravuara dhe janë konsultuar me mjekun pediatër në Spitalin Rajonal Gjirokastër dhe në Spitalin Bashkiak Përmet. Por ne i rekomandojmë fëmijët që gjatë kësaj prindrit dhe fëmijët që gjatë kësaj periude të bëjnë kujdes sepse nga luhatja e temperaturave dhe kur kemi alergji sidomos nga barnat, nga lulet, nga këto të jenë më të kujdesshëm në daljet e tyre. Nëse alergjit nuk trajtohen, çojnë deri tek astma bronkiale, pesh të sëmurët paraqiten te mjeku vetëm në rastet më të rënda, kur kanë vështirësi në frymarrje, dhe sipas mjekëve, duhet bërë dallimi mes virozës, që është patologji që zgjat pa kohë, 3-10 ditë nga sëmundja alergjike, e cila ka kohëzgjatje disa javore. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ lajmesh. Faleminderit që ndruat në Radio Gjirokastër bashkë ndajemi këtu duke lënë shoqërinë e programit tonë në vim. Shikim të këndshëm. Mirupafshim.